studio. Në këtë pjesë të dy do të flasim në fakt për një debat i cili ka pushtuar mediat online dhe besoj e keni ndjekur pak a shumë në lidhje me masterclassin e organizuar nga sopranoja jonë shqiptare me famë ndërkombëtare me një sukses si askush tjetër Ermonela Jaho në botë. Fundjavën e kaluar nga data 14 deri 18 prill, disa artistë rinj të operas patën mundësinë që të mundësi dhe fatin për të trajnuar pikërisht nga sopranoja me famë ndërkombëtare Ermonela Jaho rreth interpretimit skenik, teknikës vokale, trajnimeve specifike të stilit dhe interpretimit të bel kantos italiane. Por që si pas deklaratës që vetër Ermonela Jaho bëri më pas, të gjitha këto klasat ishin pothuajse bosh dhe për të ishte vërtet e pabesueshme dhe zhgënjyese e gjithë kjo ngjarje. Në fakt, pas kësaj deklarate, ka pasur edhe reagimet të tjera, madje tenori Josif Gjipali ka pasur një deklarat në profilin e ti në Facebook, ku ka ardhur me një lloj përgjigje. Të gjitha këto ne do t'i sillim pas pak edhe për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, pse një mungesë e tillë, ishte aq e dukshme, edhe sigurisht që Ermonela Jahon, Ermonelës i la një shije të tillë, por çfarë ka ndodhur dhe si është organizuar i gjithë ky masterclass. Do të kemi disa të ftuar, do të kemi një pjesë në studio dhe më pas në Skype, kështu që për të komentuar presim në studion tonë, ajo është gazetare dhe drejtoresh komunikimi në L Spot, Zefina Hasanin. Presim Zefina. E dashur Zefin, mirë se erdhe, kënaqësi të kam në studio, të ftoj të ulesh. Menjëherë ta nisim sapo të kemi luajtur dhe bisedën në lidhje me këtë temë. Ajo është pedagoge e shkencave të komunikimit, vjen Anisa Ymeri. Presim. Mirë se erdhe. U prezantova si pedagoge, po dhe si gazetare kulturës, shumë e mirë. Mirë se erdhe Anisa, të falenderoj që je këtu, të ftoj të ulesh. Do të vazhdojmë të prezantojmë, do të jemi në Skype, atëherë kështu që dhe unë po zë pozicionin tim. Do të jemi me Robert Aliaj Dragoti, i cili s'ka nevojë për prezantim, mendoj unë, ne kemi në lidhje Skype. Robert, mirë se erdhe. Të falenderoj që je këtu me ne sot. Faleminderit. Unë nuk e shoh. Na shikon apo na dëgjon vetëm? Ju dëgjoj, por nuk kam imazh. Nuk e di. Mendoja që nuk na shikoi për syzeve të errta që ke vënë. E thash do hiqë syzet, po jo, si ka ky problemi. Syzet i kam që të shoh. Okej, dhe gjithashtu do të kemi sërish në lidhje Skype Greta Zanin, ajo është këngëtare, ne e njohim shumë Greta Zanin dhe si interpretuese muzikës popullore, por ndërkohë Greta studente në Fakultetin e Muzikës në Universitetin e Arteve, apo jo? Greta nuk e dëgjoj mirë, do doja që jo se dëgjojm fare, jo mirë po fare. Kështu që do doja që ta kishim audion e Gretës, ishte interesant fakti që mësuam që Greta ishte studente në Universitetin e Arteve, në Fakultetin e Muzikës, duke se ka filluar së fundmi, edhe pse një këngëtare e afirmuar në një tjetër zhanër muzikor. Kur ta dëgjojm, do të doja që të kishim të përgjigjen e saj dhe ta tregonte pak për këtë përvojë. Gjithsesi, në lidhje me këtë histori, Zefina Danisa më gjuam këtu në studio. Ka qenë një debat i cili ka mbushur mediat online dje, duke se u përfshin të gjithë dhe zërse mund qëndronte dikush pa komentuar qoftë në një status, qoftë në komentet e njëri tjetrit më pas. Ngjarja ndodhi, le të themi, fundjavën e kaluar, ku Teatri Kombëtar i Operës dhe Baletit bashkë me Ermonela Jahon vendosën të organizojnë një masterclass 4 ditor për trajnimin e studentëve apo dhe të pedagogëve, siç u shpreh edhe Ermonela. Një masterclass i organizuar nga Ermonela Jaho që për fatin tonë qëllon të jetë shqiptare, po mund të ishte në nivellet e Ermonelës, një soprano e famshme, huaj, fare mirë, dhe që besoj që masterclassi ndoshta edhe mund të ishte ndjekur në një formë tjetër. Por se cilat janë arsyet që në fakt ky masterclass nuk i mbushi klasat edhe orët, do ta diskutojmë më pas. Le ta dëgjojmë pak deklaratën e Ermonela Jaho, atë që dha ajo në konferencë për shtyp tekstualisht se çfarë si u shpreh ajo. E ndjekim. Po e mbaj, po e them të rogë fare. Unë kam ardhur këtu dhe unë s'kam parë asnjë pedagog nga akademia. Kam ardhur këtu dhe nuk kam parë student të regjistrohen. Nuk po them se po sjell diçka të jashtëzakonshme, apo dua të luftoj dikë këtu. Dhe këta student që kanë ardhur, këta këngëtar të rinj, kanë ardhur nga jashtë. Jam aq e ngarkuar dhe prandaj kam aq shumë për të thënë. Kjo ishte një pjesë e deklaratës së Ermonelës, ku ajo vërtet ishte goxha e tensionuar, edhe e zhgënjur. Në fakt, jo vetëm Ermonela, kur dëgjon që masterclassi i saj nuk ka arritur të mbushet, vërtet që ngrej një pikpyetje të madhe. Si mendon Zefin? Sigurisht një pikpyetje të madhe dhe një keqardhje të madhe kur e dëgjon nga një artiste e tillë.
Ermonelën tashmë e njohim, e kemi ndjekur nëpërmjet mediave dhe gjithë informacionit që ajo vete e shpërndan tashmë rregullisht dhe në social media në vetë. Unë e njoh dhe personalisht dhe kam pasur një bashkëpunim shumë të mirë artistik me të, dhe është vërtet një artiste që duhet vlerësuar, por dhe një njeri me një shpirt të madh dhe me një dashuri shumë të madhe për këtë vend. Sigurisht ka qenë trishtimi dhe zhgënjimi që ajo ka pësuar, që e ka çuar në këtë lloj tonesh rrëfimi, pra që doli dhe një si një lloj mlefi drejtuar një audiencë të gjerë. E vetëmja gjë që unë do të thosha është që do doja që Ermonelën ta kisha par pak më të qetë dhe pak më të orientuar të revolta e saj. Pra, duke e bërë analizën nga një eksperte që merret dhe me organizime eventesh, projektesh, të gjithë e dim që para përgatitja e një projekti, ka rëndësinë vetë, pra do shumë punë, do shumë bashkëpunime, do shumë ndërlidhje që ta bëjë që të funksionojë. Dhe jo vetëm në këtë fushën e Ermonelës, pra të muzikës klasike, që është një treg shumë i vështirë, është një realitet ende i papranuar gjerësisht tek ne, pra historikisht tek ne, muzika klasike nuk ka pasur audiencën dhe popularitetin si çka çdo rrymë tjetër muzikore, si çdo aktivitet tjetër. Ky, me sa di unë, me sa unë informova, ka qenë një projekt i teatrit, operas dhe baletit, pra jo i Ermonelës. Ermonela, në mos qofsha gabim, ka qenë eftuar, si çdo jenë dhe shumë mjeshtrat të tjerë të muzikës, ose të instrumentave dhe të rrymave të tjera, të linjave të tjera. Mendoj që arsyet janë të shumta, ndoshta dhe organizative, pra sepse ndoshta do të ishte më mirë një lloj bashkëpunimi më i fort, më i gjerë, më i gjatë mes teatrit të operas dhe akademisë së arteve dhe liceut për ta garantuar këtë pjesëmarrje. Nuk mund të lihet në një gjendje kaq të lirë dhe të ta vendosësh vetëm përpara një fakt. Unë do doja që teatri operas ta kishte ruajtur shumë Ermonelën, shumë një figurë të tillë, një artiste me të tilla për masa, duhet ta kishte ruajtur nga ky realiteti që e trishtoi atë. Dhe kjo faza parë përgatitore që përzidhja e kjo që të mbulosh realitetin, no? Ta fshehësh përpara Ermonelës dhe pastaj ikën Ermonela dhe ne jemi prapë në një realitet. Jo, mund të mos bëj fare. Nuk kanë një interes për të ndjekur një masterclass të tillë, kjo është një problem tjetër. Pa diskutim. Nuk mund të mbulohet me një make-up të momentit apo jo? Jo, ka një lloj pune para përgatitore për ta garantuar pjesëmarrjen ose jo. Sigurisht, mos pjesëmarrja është trishtuese, unë e thash që në fillim, pa diskutim. Se unë studentët nuk janë në minoren në kopësh që shkosh t'i marrësh për dore dhe t'i sjellësh në masterclass. Unë besoj në momentin që ata janë informuar që organizohet një masterclass i tillë, unë besoj duhet të vrapojnë, ta ndjekin. Pa diskutim, pra, sepse lajmërimet janë bërë, besoj unë. Por, thash, jetojmë në këtë realitetin e Tiranës, e Shqipërisë, që dominon më shumë pjesa e spektaklit, pjesa si përfaqësore. Këta të pak student që janë mund të kushtëzohen. Ermonela ka thënë të vërtetat e veta, këtë nuk e diskutojmë asë njëri nga ne. Pra, nëse Ermonela ka shkuar në atë lloj rrëfimi, ka të vërtetat e veta dhe të vërtetat që i dim të gjithë, të thëna dhe të pathëna. Ne, si gazetare kulture, kemi jetuar me të lloj realitetit të pathënë prej vitesh. Dhe e dim se që ndodhë dhe në qarqet mes artistve, që ka edhe këto pengesat, ka edhe këto inatet artistike, këto gjelozirat. Ajo i di këto gjërat. Për të gjuhës, me cilën Ermonela me të drejt, Zefina tha që kishte një lloj mlefi, e theke fundit qëfar të keqe ka që të keshe dhe mlef momentin që ndodhë diçka e tjilë, po për te i kësaj gjëja, ajo ka thënë disa të vërteta, cila duhet dikush të ketë kurajon më në fund të thotë, dhe të thotë me zëtë lartë, dhe të thotë fort, dhe të gjitha kuptojnë që në fakt, në qoftë se se një artiste për masave të tila, arrin që të artikuloj që ndoshta pedagogët nuk kanë lejuar studentët të shkojnë në masterclass, kjo duhet jetë tragjike dhe duhet nga bëjtë gjithve ne, përfshirë edhe ne që meremi me media, me kulturë, të reflektojmë se pse vërtet ka arritur gjendja në këtë pikë. Pra, në momentin që një student, qoftë edhe një i vetëm, nuk shkon në atë masterclass, ky nuk është më problem mos organizimi, nuk është më problem lefi, nuk është më problem Ermonele, është problem i atij llumit të madh në cilin ne jemi duke jetuar, duke
bubëruar në atë lumin që gëlon dita ditës dhe që ka arritur pikën maksimale në këtë rast. Një gjelozi mes artistës ndoshta, një garë, një garë eshtur, një ego që nuk i lën ndoshta. Ti e ndjen ndoshta qoftë në Universitetin e Arteve, mund ta ndjesh qoftë në Teatrin e Operës dhe Baletit, pra kudo që të ecësh përpara. Prandaj më shova asaj pjesës që duke e ditur sepse artistët, institucionet e din shumë mirë frymën që kanë mes njëri tjetrit. Pra kur e dim ne që jemi jashtë tyre dhe kjo ndodh prej vitesh, ata mes njëri tjetrit e din dhe e din. Jo të ruhet Ermonela, nuk po them për përgjigje për ta plotësuar dhe për ta vazhduar. Nuk po them të ruhet Ermonela, unë po them që ata duhet bashkëpunojnë institucionalisht që të sigurojnë në vështirësitë e realitetit ku jetojnë, që ta bëjnë të mundshme një gjë, se në momentin që i injorojnë, ata të injorojnë. Jo si Gjipalit, për ta pasur pak më të plot panoramën, me që është Ermonela përmendi studentët cilët ajo aludoi, besoj, nuk e di kishte fakte konkrete apo jo, po diçka e përmendi dhe unë nuk besoj që ka hedhur fjalën pa dikur asgjë. Jo, absolutisht, ajo ka ditur ca gjëra, ka thënë të vërtetat patjetër. Derisa ishte në konferencë për shtyp para gazetarëve. Pra ajo mendoi që shumë studentë nuk kanë ardhur sepse nuk janë lejuar nga pedagogët. Një lloj përgjigje që u duk si ishte drejt për drejt përgjigje e kësaj deklarate të Ermonelës e dha tenori Jusuf Gjipali. Do ta shohim pak përgjigjet e dëgjojmë, më saktë kemi lexuar atë që e ka shuar në Facebookun e tij. Dëgjojmë pak. Unë jam pjesë e stafit të pedagogëve të Kantos në Universitetin e Arteve. Unë nuk kam nevojë të shkoj në asnjë masterclass, pasi aty lien, ma ka mësuar Ricardo Muti. Rigoletto e Don Carlo mi ka mësuar Zubin Mehta. I duhet Foskari sa po më mësuar në Genova, Renato Palumbo. Nuk besoj se ndonjë nga kolegët e mi, pa ju hequr asnjë vlerë si interpretues, mund të mi mësoj më mirë. Uroj jena të nxitojnë të komentojnë në ndonjë deklaratë që shpresoj të ketë qenë nxituar në inatë sipër, të jetë më e kursyer. Studentët e Universitetit të Arteve kanë qenë të zotët të këndojnë të mos u aqaj njëri hallin, dy prej tyre sa po fituan në Spoleto, ku isha si antar jurie me sa e sa konkurentve të drejtën e bursës. Jetë lumtur e pamlefe ju uroj të gjithëve. Josif Gjipalit, jam kurioze të dje dhe komendin tuaj, po dhe të Robert Aliajt në lidhje me këtë situatë. E ke ndjekur, Robert, këtë debat? Unë, po. Edhe gjithë shka praktikisht po thuhet këtu, se mbi këto dy deklarata është komentuar shumë dhe është ngritur debati në media sociale. Po, absolutisht dhe çfarë u thatë dhe tani aty janë shumë të sakta, jam shumë dakord me panelit, po krejtësisht dakord. Bile nuk do isha dakord vetëm, do më thonë, me mënyrën dhe me ashpërsinë në cilën nuk paragohet, sepse kur shikon të dyja deklaratat dhe shikon këtë pedagogun që përgjigjet në mënyrë të frustruar, është shumë akoma më tragjike situata, sepse ne, okay, mund të gjykojmë që Ermonela në shqetësim e sipër dhe kuptohet shqetësimi një artiste si Ermonela, që vjet në një pozitë të tillë, në një sfidë kaq skandaloze, domethënë. Edhe kur shikon se çfarë reagimi jepet nga një pedagog, kupton dhe situatën në atë Akademinë e Arteve, domethënë degën e muzikës, nuk e di se s'po nuk dua ta përgjithësoj dhe mos merret si deklaratë përgjithësuese, po praktikisht ky pedagog është një njeri pa përgjeshëm, krejtësisht i frustruar dhe as pak me asnjë lloj kompetence për mendimin tim për të dhënë ai mësime dhe për të përgatit ai student qytetar. Unë kuptoj që në Shqipëri praktikisht edhe kam thënë shpeshherë shkaku kryesor ku nëse do të gjejmë përgjegjësinë është tek ke mentaliteti turmës që është instaluar jashtëzakonisht fuqishëm tani. Kemi krijuar këtë njeriu në ri turm në vetvete sepse tani nga si thua nga mentaliteti turmës kaluam është individi që prezanton turmën sot, jemi që të gjithë, jemi bërë individ turmë, me ndimën e politikës edhe të medjave, dhe duhet të them që jo rastisht ndodhi këto me një institucion si opera. Ne arrëm që opera është simbol kulturor i përsosmërisë, ne arrëm që është forma më e lartë e mjeshtërisë dhe shprejës artistike, dhe Ermonela është përfaqësuese aty, dhe duke që në arrëm përfaqësuese këti dimensioni që pasqyron, jo vetëm kontekst shoqëror, po duke që një tilë, është i vlefshëm edhe është dhe pretekst dokumentacioni kulturor dhe historik në long term, që se ne do të shofim e curin e artistike të një kombi, se qarë ka ndodhë. Pra, është skandaloze kjo që ndodhë dhe unë nuk e di, unë s'kam fjalë duke dëgjuar këtë lloj përgjigje të papërgjeshme, sepse kjo të regon gjendjen edhe jërë po e them, dhe
të miruarët që duhet marë masët, duhet parë vërtet që farë pëndohë në Shqipëri. Greta Zani, ndërkoj, kemi... Mos kesh interes, me gjithë respektin, po, nuk kam baruar së dërëbërë. Po, po, Greta, mund të ndërysh, Greta, sepse e vazhdojmë prapë Roberti. Me gjithë respektin për gjithë panelin që është në studio dhe në Skype, më duhet ju kundërshtoj. E para njëherë, nuk duhet ju vonë opozita, por nuk bëtë edhe prezentimin e duhur të maestro Gjipalit. Do me thënë, nuk kam, jam, do me thënë, Ermonela është në deri kombit pa diskutim. Do me thënë, është keq kuptuar mënyra, ne nuk jemi kundër Ermonelës, jemi pro Ermonelës. Jemi pro. Por edhe prezentimi maestros, duhet ishte si Ermonelë, sepse dhe i ka kënduar në të gjitha fjenët, ka kundër Ermonelës. Po, pa tjetër edhe i ka pasur shumë sukses nërkomtar, pa diskutim. Po besoj që Ermonela është the one the only, apo jo? Jemi d'akord këtu, ta themi, ta ndajmë të histori? Rudina, Rudina, të lutem shumë se Rudina, më dëgjon Rudina. Po po, të dëgjoj Robert. Tani debati po bëhet edhe më i frikshëm dhe i pasipër çfarë. Ne si jemi në një konkurrim këtu, themi kush është më i mirë. Ne s'po injorojmë se sa artistit i suksesshëm ka qenë ky personi. Po çfarë futemi në gar, kjo bisedë ka një nivel shumë të ulët. Akademinë e Arteve jam në vit të tretë për kafë. Dhe maestro Gjipali ka qenë i pari që më ka nxitur që unë të studioj aty, duke dëgjuar vokalin tim. Dhe shumë bukur që ka bërë këtë. Po, ka bërë vetëm detyrën, asgjë më shumë. Absolutisht asnjë pedagog si militant nuk e ka penguar asnjë studentë për personal. Ti di që nisi universitetin e muzikës për këtë gjë patjetër. Mendoj se diskutimi do të parimore, jo personal. Po, më të flasim me radhë. Ta mbaroj Robert, sa ta mbaroj Greta dhe më njëherë ke fjalën ti. Po. Po jo se ju mando pretë që jam interesuar për masterclassin dhe kam shkruar sekretarisë së teatrit të operas dhe baletit dhe ato më kanë dërguar në PDF rregulloren për të marrë pjesë në masterclass. Dhe masterclassi mua më penalizoi mosha, se ti ishte ndryshe, do kisha marrë pjesë, se të ishte deri në 30 vjeç. Tjetra ishte që masterclass paguaje 50 euro në ditë për të marrë pjesë në masterclass dhe 25 euro në ditë për të qenë dëgjuese e atij masterclassi. Edhe studentët këtu në Shqipërinë tonë si edhe, nuk kanë, ato me zi po paguajnë tarifën e shkollës, nuk kanë të paguajnë 50 euro në ditë. Dhe jo vetëm pedagogët e Kantos, por edhe 25 apo 50? 50 për të qenë aktiv, ndërsa 25 vetëm për të qenë dëgjues. Pra 50 për të marrë trajnim personal, pra shoh, trainer coach që themi ne, personal coach është 50 euro, kurse për të parë është dëgjuar 25. Unë e kuptoj që ne jetojmë në kushte financiare të cilat janë të diskutueshme, por të diskutosh një tarifë minimale, 50 euro në një ditë të plotë, masterclass me Ermonela Jahon, unë nuk kam fjalë, se si mundi që të diskutohet një gjë e tillë. Sepse, atëherë, një student dhe një familje që zgjedh që fëmia e tij të shkojë në Universitetin e Arteve, e di shumë mirë që nuk është vetëm tarifa ajo që duhet të paguaj, por duhet të paguaj kurse pa fund, masterclasse pa fund, leksione private pa fund, sepse është e vetmja mënyrë që mund të rritet. Dhe të shkoj diskutimit e 50 euroshi, 200 euro në 4 ditë të plota, minus 20% sepse ti e student, pra 160 euro, dhe ky të jetë diskutim, mua tragedia më duket edhe më e thelluar se kaqë. Përveç faktit që nuk më pëlqen, fare që është kthyer në një diskutim personal Ermonela edhe Josifi. Për mua diskutimi është parimor, është tragjike që një pedagog flet me atë gjuhë, që një studenti nuk i duhet një masterclass, po për te i kësaj gjëje, unë mendoj, që diskutimi duhet jetë parimor. Nuk më duhet një masterclass dhe ka bërë shumë mirë që e ka thënë. Edhe studentët... Sepse Josif Gjipali është emër dhe mbi emër në ndërkombëtar. Pa diskutim, ju keni mendimin tuaj, unë kam timin. Dhe jam duke thënë që... Por mendoj që dhe nëse Josifi të organizon dhe masterclasse për studentët shqiptar, dhe në duhet të mështë një sala, dhe për të studentët dhe shkojnë po njësoj. Josif Gjipali e ka për detyrë të organizoj master masterclass pa pages në Akademinë e Arteve në universitetin ku jep mësim. Të lutem se është çështja. Jo, kam përshtypjen që ka fjalë Ricciarelli para disa viteve dhe ka bërë pa
pagesë masterclass. Dhe ka bërë shumë mirë, ka bërë vetëm detyrë. Dëgjoj, unë nuk jam kundër e Monelës. Ndoshta pagesa ka qenë e projektit, jo e Monelës. Thjesht ideja që ju flisni me pro dhe kundër është edhe më tragjike se sa ka. Ne organizojmë Akademinë e Arteve. Okej, mirë, do të ta ndërpres bisedën këtu. Sipati, e duke përfunduar deri tek më i ri, u pedagogu më i ri që është në akademi, askush nuk ka penguar asnjë student. Dhe studentët kanë qenë shumë të interesuar. Unë jam aty, unë po studioj, jam në vitin 3. Greta, më duhet ta ndërpres, e vazhdojmë më njëherë më pas. Më kanë thënë që nuk kemi të paguajmë 50 euro më tepër. Do të kemi pak publicitet, do të rikthehemi sërish këtu ku e lam, sërish në bisedën tonë. Kemi shpejt.